një thënje, ndoshta me shumë të drejtë thot, duaj e gjitonin, por gardhin mos e hiq. Si e komentojnë këto qytetarët? Kanë hyrje apo kanë vetëm dalje? Po se parte me komshiun me kota kesh mirë. Do të thonë shkoni mirë, ëh? Janë të rëndësishëm komshit për ju sot? Po, si shkon Shqipëria me grekun e me serbin e, që na duan shumë, edhe neve i duam komshit. Më tepër se sa vlla është komshiu. Më tepër se sa vlla. Më tepër se sa vlla. I keni rënë derës natën për shembull? Po, më ka rastisur, edhe në tretë natës. Unë kam një rast tjetër që kur më vdiq babai, po, se kjo është ngjarje jashtëzakonshme që nuk ndodh kund. E kuptoj. Unë jam nga Dibra. Gjithë njerëzit presin në lokal. Dhe nuk e di se si ndodhi, gjithë komshit hapën dyrt, unë i thoja në lokal se kishim në lokalin përballë. E kuptoj. Dhe ato nuk pranuan, edhe atje u hapën dyrt komplet, ishte edhe borë, borë madhe, dhe nuk ka se si ta shpjegoj, domethënë unë jam debitor kështu aty në njerëzve. Ai koha e komshiut, po megjithatë, po s'kem mirë me komshiun. Edhe Allahu thot, kur shkon atë dynja, thot sikë shkon me komshiun fillim fare. Ë, normal. A kupton? Normal. Me komshiun do të shkosh mirë. Të tërë komshit e mi janë këshu. Ven, rrin nga një muaj me qira, ikin, vin tjertë, ikin. Të dhe s'ke komshi fare? Fare. Dur jo. Dur, e? Dur. Kemi në një histori për shumë me komshin? Që të kanë gjelë hatri? Kemi sa të dush. Një më thuj? Jo, më ram qapë, punën e si kishe qitë satin këshu, atë punë e debat të atë. Debat që kështë nëzirë juve? Për qikën që kështë nëzirë shuë. Qenën? Jo, që ne themi këtë tjeglat. Ha, të tjeglat? Që ka dali që kështë. Mështë një litha shumë, se si dhjetë se që mund të bëjnë nesë. Edhe që për asaj dite nuk flisni ma? Nuk flasë ma, më thonë drejta. Dua e gjitonin, po gardhin mos e hiqë. Qarë mendimi keni? Mendimi ke mos keqe shumë ma shumë se po kje se nuk e shgardhi, pula të ndej dhe këtej do hyjnë do bëjnë zarar. Do bëjnë zarar. A shua që edhe këtu në palat. A keni hyrë dalje me komshinë sot? Jo. Nuk ka, ha? Dikur ka qenë ama? Dikur ka qenë shumë, vinim në përdasma e gostira, e hanim e pinim e këndonim. Sot, s'ka. Më keqë, komshinë të janë bërë, i shofin atë, I natin, zilevën, se të të kreku. I natin, janë dhe pëse kësh, ku i ka gjithë, pëse shkom mirë, pëse me makina, tërë, se përse. Mi fjallë, nuk shkëm punë të tyre komëshinë, shkëm punë e të tjerve. Po, kur që dhoni për shumë në ashenësorë, flisni me njëri tjetërë? Jo, jo. Edhe në ashenësorë një kokë, në? A i shkëm majtë, su shkëm tjatës. Shkëm tjatës. Por e këtu besoj gjenë vënda jo shpreja që thot duhe gjitonin, pra kom shion, po gardin mos e iqë. Ja, gardin duhe da keshë, 4 metrë gardë, që mështë të shikosh, se në avdhejmë në sytë kërë shikur kom shion. Nga mënyra se si flisni, më bërni të mendoj si kur ju ka ndodhur në një gjë. Po, më të nëzikur që flasin nga praktika. Qa ka ndodhur? Një një rast për shumë? Po, unë për shumë shikoj punë në ti me sapin tem, është një grua atje, s'ka punë e, kur s'ka punë, shtuderë. E shikon nga bira qezi kushin e kushin e për çkeme e zaj? Mashenim, ha? Kushin e kushin e qaketi, e të muset e operative e të qake, shikon puntate. Nuk do më përqende që të kishte garde mi disë gjitonve. Mos të garde fare, dhe? Ka që thjesht, pa. Dhirëshem... Si që kemi qënë para 90-ës dhe mund, sepse i linim dy e thapër dhe me komshinë, por ne e ruajmë prapë të traditë, si do që tjerë, edhe pse kanë ndryshu shumë gjëra. Kur vje puna ke bashkëpunësia prap ka në i debat, por që zgjidhet gjithsesi. Ka në i debat, por që zgjidhet me konsensus zgjidhet. Shumë besoj... Se edhe brenda familjes ka debate, jo më në një në komunitet që pa tjetër ka debat. Në një lafe, apo? Jo, unë nuk jam natyrë që të bëj fjallë, dhe më thëmë. Unë kam një parim, bëj mirë, gjesh mirë.